shtet, kyç ligjbanës dhe të mbikëqyrjes dhe rezulton po kështu edhe në vonesa në emërimin e individëve në poste kyçe. Due to also unaddressed shortcomings in the electoral process. Po kështu edhe për shkak të mangësive të patrajtuara në procesin zgjedhor dhe mungesës së konsultimeve kuptim plota publike. Mesazhi kryesor këtu është nevoja urgjente për të rindërtuar një dialog konstruktiv e gjithëpërfshirës politik dhe kjo është thelbësore për sistemin demokratik të Shqipërisë, por gjithashtu edhe për mundësinë për të realizuar reformat e lidhura me BE-s. Funksioni i gjyqësorit vazhdon të zërë një hapësirë të madhe të raportit dhjetor. Komisioni vëren disi progres në këtë fush, sidomos me afrimin drejt fundit të procesit të vetingut në shkallën e parë, që është një gurë themeli kryesor. Shqetësimet mbeten sa i përket orvatjeve për ndërhyrje dhe trysni politike në sistem gjyqësor, si edhe mangësi sa i takon emërimeve bazuar në merit të antarëve jo magjistrat në KLG dhe në KLP, si dhe integritetin e tyre. Raporti po kështu edhe jep rekomandime specifike për të trajtuar këtë çështje. Sa i takon cilësisë dhe efikasitetit të drejtësisë, raporti thekson nevojën për të përmirësuar zbatimin e hartës së re gjyqësore dhe gjithashtu edhe vëmendje për më shumë përpjekje për të siguruar shtrirjen graduale të sistemit të integruar të menaxhimit të çështjeve dhe jam i lumtur që po bëhet progres konkret në këtë drejtim. Korrupsioni vazhdon të shihet si një shqetësim serioz. Raporti vren disi progres në luftën kundër korrupsionit dhe kjo ndodh për shkak të punës së shkëlqyer të bërë nga SPAKU, i cili ka vazhduar të prodhojë rezultate konkrete, përfshi edhe për çështjet që përfshin politikanë dhe zyrtarët në nivelit lart. Përdorimi sistematik i SPAKU-t i hetimeve financiare dhe konfiskim të aseteve po kështu është përmirësuar. Komisioni bën thirrje po kështu për përpjekjet për të forcuar më tej rritjen e referimeve proaktive të institucioneve, pra gjithashtu për të forcuar, si edhe për një thirrje proaktive të referimeve të institucioneve për kafën në SPAK. Në të njëjtën kohë, komisioni ishte hapësirë të rëndësishme për përmirësim sa i përket përpjekjeve për të luftuar korrupsionin, që kanë pasur ndikim të kufizuar deri më tani. Në këtë drejtim, bën thirrje edhe për vlerësim të synuar të rrezikut për sektorët e vulnerabël, zbatimi i strategjisë së re kundër korrupsionit, miratimi i së cilës është i shpejtë, duhet të jetë një mundësi për të bërë përparim këtu. Kur vjen fjala për luftën kundër krimit organizuar, komisioni konsideron se është bërë disi progres në këtë drejtim, sërish fal SPAKU-t që në fakt ka rritur kapacitetin në hetimet financiare, forcimin e luftës kundër pasurisë së parave, gjithashtu edhe sekuestrimit të aseteve të lidhura me krimin organizuar. Shqipëria ka nevojë të vazhdojë të punojë për të siguruar pavarësinë e agjencive të zbatimit të ligjit. Po kështu edhe rekomandime kyçe në këtë fush përfshin edhe nevojën për të vazhduar bashkëpunimin me shtetet anëtare të BE-s dhe agjencitë të BE-s, duke lirë kapacitetet për të luftuar krimin kibernetik dhe pastrimin e parave, si edhe për të parandaluar trafikimin e qenieve njerëzore. Shqipëria po kështu pritet që të krijojë zyrën për rikuperimin e aseteve pa vonesë në përputhje me agjencitë të BE-s dhe shoqë që ka zhvillime edhe këtu. Duke u kthyer drejtave themelore, raporti vëren progres në disa fusha. Sidomos në drejtat e viktimave, gjithashtu bën thirrje autoriteteve të intensifikojnë zbatimin, përpjekjet për zbatim në përgjithësi, sidomos në fushën e dhunës kundër grave dhe duke zbatuar efektivisht agjendën kombëtare për të drejtën e fëmijëve. Rekomandimet tjera kyçe në këtë fushë përfshin gjithashtu nevojën për të ecur përpara me harmonizimin e ligjit për mbrojtjen e të dhënave personale për akite BE-s, po kështu për të rritur edhe përpjekjet për të konsoliduar të drejtat e pronësisë, përfshi edhe progresin vendimtar për regjistrimin fillestar dhe kompensimin dhe për të përmirësuar transparencën e kadastrës shtetërore. Për të drejtat e personave që u takojnë minoriteteve, raporti thekson nevojën për të miratuar gjithashtu edhe zbatimin e akteve nënligjore, pra nxjerrjen e akteve nënligjore që mbetet për të nxjerrë konkretisht për vetë identifikimin dhe përdorimin e gjuhëve të pakicave dhe për të rritur kapacitetin e komitetit shtetëror për pakicat kombëtare. Së fundi do doja një fushë tjetër e rëndësishme është edhe ku vazhdon raporti i
School of Journalism këti viti, in order to promote this kind of dialogue, and I know also that the për lirinë e shprehjes, naturisht, për fat të keq, Komisioni nuk vren asnjë progres në këtë fushë, dhe sa I përket çështjeve afatgjata, që kanë qenë shqetësuese, sidomos mbi vendosjen e interesave biznes, medias dhe politikës në këtë drejtim dhe kushtet problematike të punës së gazetarëve, dhe duhet të them që po bashkëpunoj me profesor Markun për ta përmirësuar këtë gjë. Gjithashtu, duaj që të them që shpresoj që çelja e grup kapitullit një të negociatave do të jetë një mundësi për autoritetet shqiptare për të realizuar këto angazhime reformash për media të ndërmarra në udhërrëfyesin e sundimit të ligjit. Do doja ta përmbyll këtu gjithashtu duke inkurajuar edhe një herë jo vetëm qeverinë por gjitha institucionet shqiptare për të përfituar plotësisht nga vëmendja repertorir politike e BE-s drejt zgjerimit. Kjo do kërkojë udhëheqje fort politike, një unitet të gjerë ndërpartiak dhe strukturë të fort negocimi, gjithashtu edhe mekanizme efektive konsultimi. Shumica e shqiptarëve duan që vendi I tyre të afrohet sa më shumë me BE-n dhe nuk mund të zhgënjejmë. Delegacioni BE-s do të jetë këtu me ju, t'ju shoqëroj në këtë rrugtim. Zoti ambasador. Thank you very much. Unë kam thënë më shumë sa në një rast, edhe sot është rasti për ta përsëritur.